të rinjt nga 25 deri në 30 vjeç përbëjnë gati 30% të prekurve me koronavirus në Shqipëri, ndërsa në vatrat e infeksionit janë kthyer dhe baret e pubet verore. Nëse keni vënë re që edhe masat e Ministrisë së Shëndetësisë përkundrejt pubeve verore, përkundrejt grumbullimeve masive, përkundrejt bareve, kafeve, ku dhe popullata frekuenton akoma më shumë, janë parë si vatrat që janë risk për transmitim. Prandaj edhe masat e Ministrisë së Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale janë adresuar kundrejt aktiviteteve të verës, aktiviteteve që sjellin mbi popullim. Prandaj kemi thënë shpesh që edhe grupmosha aktive, ajo që favorizon rrethet shoqërore që grumbullimet që sjellin e sjell dhe vera, po e sjell dhe rrethi shoqëror i kësaj grupmoshës së re, janë grupet e riskut që janë predispozit për transmetim të infeksionit dhe për të tequar më pas në familje tona. Dy muajt e fundit, Shqipëria po përballet me rritje të rasteve të infektuarve me koronavirus. Me gjithë këtë, autoritetet kanë vendosur hapjen e shkollave më 14 shtator, ndonse me kushtet të tjera. Shefja e survejancës dhe shërbimit e inteligencës epidemike në Institutin e Shëndetit Publik, Eugena Tomini, shpjegon se para këti vendimi, janë vlerësuar disa kritere. Dhe janë marë përqindja e ullot e prekjes së fëmijëve apo e grupmoshës e cila fillon ose pritet të filloj shkollën, në është marë një indikator shumë i rëndësishëm është efekti psikologjik dhe emocional që pati karantina dhe mos frekuentimi i shkollës gjatë gjithë këtyre muajve. Ndërkohë dhe rekomandimet e Organizatës Botërore të Shëndetësisë dhe Qendrës Evropiane të Kontrollit të Smundjeve Infektive, këta indikator quan në një vlerësim jo vetëm nga ana e Ministrisë së Shëndetësisë, por me një indikacion dhe shtytje edhe nga Ministria e Arsimit për fillimin e sistemit të ri shkollor. Ndërsa për rastet kur në një klasë mund të zbulohet një nxënës apo mësues i infektuar, mjekja Tomini tregon se janë përgatitur disa skenar. Çdo rast i evidentuar sigurisht monitorohet rrethi ngushtë familjar, por edhe kontaktet e ngushta në ambientin e klasës apo të shkollës, të gjitha aktivitetet që ka kryer nxënësi, dhe janë disa skenare. Skenar me izolimin vetëm të një rasti të vetëm nëse do të kemi kontakte me persona të tjerë dhe ndjekja e kontakteve të ngushta. Skenar nëse do të kemi një apo dy-tre nxënës, pra do të kemi një klaster brenda një klase, do të mbyllet klasa apo do të ndiqen të gjithë kontaktet e këtyre nxënësve, apo edhe nëse do të kemi një rast më madhor, nëse do të kemi mbylljen e një shkolle. Specialistët parashikojnë një vjeshtë vështirë sa i përket COVID-19. Kjo për shkak të qarkullimit të virozave të stinës, prandaj ato u kërkojnë qytetarve të bashkëpunojnë me qëllim minimizimin e rasteve të prekurve.